Lideri opozitës Seli Berisha kërkoi që Bashkimi Evropian dhe Kongresi Amerikan të hetojnë aferat e qeverisë Rama, duke nisur nga porti i Durrësit e deri tek ndërtimet në Tiranë. Nga foltore e kuvendit ish kryeministri Berisha hodhi akuza në drejtim të maxhorancës socialiste, e cila sipas tij ka keq menaxhuar fondet e marra gjatë këtyre viteve. Të mos disbursoj as 100 darg, pa kontrolua aferet mërshme multimiliardëshe të portit të Durrësit. Përfitues përfundimtar nuk është më e mari, po është dikush i afërt i Vučićit. I bëj thirrje Komisionit Evropian të hetoj në të gjitha anët, sepse Tirana zgjen dhe gubzhin se në kulla është bashkëpronare e Dirama. I bëj thirrje Parlamentit Evropian dhe Kongresit Shteteve të Bashkuara të nërmarri një hetim të plot për këto afera të mëdha. Shqipëria ka të i kaluar çdo lloj limiti, çdo lloj linje të kuqe përsa u përket vjedhjes dhe korupcionit. Kreu Demokrat teksa denoncoi kostot e larta për ndërtimin e rrugëve, apeloi që të ndalohen tenderat sekret, pasi sipas tij po vjedhen taksat e qytetarëve shqiptar dhe evropian. Impononi qeverisë shqiptare të përdor manualin e ndërtimit të Bashkimit Evropian, sepse Shqipëria është vendi me kostot më të larta në planet të ndërtimeve publike. Sepse në 1 kilometër rrugë të ndërtuar nga bangat e Europës apo Komisioni Evropian realizohet me 2-3 milion euro, kurse 1 kilometër me manualin e kësaj qeverie që vjedh në mëngjes gjerë darkë realizohet me 22 milion euro. Berisha deklaroi se Edi Rama, Angela Gaçi, Arben Ahmetaj dhe Rion Veliaj duhet vendosen përpara drejtësisë si përgjegjësit kryesor për aferën e inceneratorëve.